Në atmosferën e festave të gjithë duam që të konsumojmë një darkë me miq, me familjarët, por nuk do dini se ku. The Crown është vendi perfekt. Një restorant i hapur vitet e fundit në Shqipëri, por që ka arritur të lëshojë në tregun shqiptar. Po çfarë bën kaq të veçantë The Crown? Unë do të bashkojmë një darkë mjaft interesante, ku do zbulojmë disa nga menut më të rëndësishme dhe të veçanta që ka ky restorant së bashku me atë që ka themeluar pronarin Fationin. Fation, sa vite ka The Crown, që është pjesë e tregut shqiptar? The Crown është konceptuar para 4 vitesh, por që jemi operative, që jemi në treg, që në prill të vitit kaluar. Pra një vit e gjysëm, paka shumë. Që në hyrje, të lë një shtje ndryshën nga që jemi mësuar të shohim restorante në Shqipëri. Çfarë bën kaq të veçantë? U me ndoj që në koncept, dhe më thënë, ne kemi sjellë një restaurant fine dining të Mirëfillit, ku çdo detaj për ne bën diferencën, në çdo moment i ditës është me veçantat e tij dhe mendoj edhe zgjedhja e produktit, mendoj edhe përkuvimi i produktit, shërbimi është një niveli shumë të mirë. Po, më bëri përshtypje në fakt, sepse që në momentin që u hap dera për tek restoranti, dera ascensorit, kishte dhem që ishin gati për të marrë xhaketën, xhupin, çfarëdo që ti kishe, nuk janë detaje të vogla, por që ndryshe nga çmimi mësuar në Shqipëri, këtu bëjnë diferencën. Po, ne jemi në një industri që quhet hospitality, pra mikpritje, kështu që është shumë e rëndësishme që klientët tanë të ndjehen të mirë pritur. Nuk është ndoshta e vështirë të gjesh restorante të mira në Tiranë apo në Shqipëri, e vështirë është të kesh të gjitha këto detajet bashkë, pra si shërbimin, ushqimin, mikpritjen dhe të gjitha që të jenë paketë, që klienti në momentin që ndron ambientet e shtëpisë për të shkuar diku tjetër dhe të kaluar disa momente të mira, të ketë një arsye më shumë. Cili është koncepti The Crown? The Crown është një restaurant fine dining, ku ndahet në disa ambiente, është ky ambienti që jemi ne sot, që është main restaurant e qytetit. Pastaj është pjesa e rooftop-i që më shumë gjatë verës është i frekuentuar, është gjatë gjithë kohës me klientë, është edhe pjesa e prives, ku zakonisht ose janë darka të dedikuara private, ose ka evente, ditëlindje. Për këdo që do pak privatësi. Për këdo që dëshion pak privatësi dhe ndjetë në një ambjen tamam si në shpi. Ne këtu para kemi disa pjata të servirëra dhe janë shumë të veçanta që në pamje. Ne, le të anisim me trëndafilin, sepse në duke trëndafilër. Po që një formë trëndafilin, në fakt, shefi jonë i kuzhinës, Albi, ne kemi e kemi marrë, e kemi blerë në Fonzas, në që ose përdorim gjuhën e futbolizëve. Nga Belgjika, Albi vjen nga një eksperiencë shumë e mirë, në një restorant me 2 e Michelin në Belgjik, ka qenë su shefi restorantit, pra numri 2 në basë shefi kryesor. Dhe sot, edhe pse një moshë të re, është shefi jonë ekzekutiv, është mjaft i talentuar, mjaft ambicioz në atë që do të bëjë. Dhe eksperimenton gjithë kohë, si me produktin, si me përpunimin e tij, gjithashtu edhe me lëndët e para, mundohet të jetë gjithmonë i bazuar në produktet sezonale. Dhe klientela e pëlqen patjetër, pëlqen. Kjo pjata që na ka përgatitur Albi, çfarë është? Në fakt kjo është do jetë tek menuja e dimrit. Ne të dy bashkë sot do bëjmë një test të pjatave që do jetë në menun e ardhshme. Ne ndrojmë menun 4 herë gjatë vitit. Të do të pyesja, është menu e ndryshme për çdo stin të vitit. Çdo stin të vitit ka menun e vet, përveç edhe gjatë stinës ne kemi disa menu. Është menuja la carte, është tasting menu, e cila është bestseller në The Crown, pra menuja më e pëlqyer, që është në disa kurse, në disa pjatë. Kemi momentin e afternoon tea, që është mjaft i pëlqyer nga klientët, çaj mbas ditës i stilit anglez. Kemi brunchin që tashmë është shumë i famshëm në Tiranë, brunchi The Crownit. Kjo është pjesë besoj e menusa la carte që do jetë në dimrin, në pranverën e ardhshme. Pranverën e ardhshme. Pra, njerëz... Ne fillojmë përgatitjet që tani, sepse ka në restorant
pjesa më e vështirë e restorantit është përpilimi i menus nga shefi, pastaj nxjerrja e recepturave, pastaj janë kostot e këtyre recepturave, pastaj nxjerrja. Pra ju mendoni për të ardhmen? Patjetër, patjetër. Këto gjë që klientët e konsumojnë sot tek ju është e menduar ndoshta një vit më parë? Ndoshta 6 muaj patjetër. 6 muaj më parë. Bëjmë një kërkim tregu për produktet, një studim gjithashtu të tregut në bazë të kompeticionit që kanë edhe fornitorët e ndryshëm, ka produkte që i marrin direkt nga jashtë sepse nuk na i ofron tregu dhe distributorët që janë në Shqipëri. Por përgjithsisht po janë pjatat mirë menduara. Është e vështirë që të sjellësh diçka ndryshe në treg? Unë mendoj jo, unë mendoj nuk është e vështirë, do shumë punë, pasion për atë që bën, shumë lodhje. Por që çdo gjë në këtë industri që ne bëjmë, po e bëre me qef, mendoj që arri. Klientela është pak e mirë në Shqipëri në aspektin që i mirë pret risit, i mirë pret gjërave e reja dhe të bëra mirë. Kështu që puna për ne bëhet më e thjeshtë, më pak e komplikuar në momentin që kemi dashamirës të kuzhinës së mirë që të shërojnë. Janë të hapur për eksperiencë, për të provuar ushqime të reja. Kemi edhe pjatën tjetër, do të tregosh pa është? Kjo është një pjatë që është në menun aktuale. Në fakt është rosa e tymosur me një djathë manuri me suzam të pjekur, një dardhë të përpunuar. Ti një të gjitha pjatat? Dëgjoj, unë jam, mbi të gjitha jam një buon cucchiaio, e thotë italiani, ose buona forchetta, do një person që më pëlqen të ha dhe të ha mirë. Kështu që rridhe vetë shumë kohë këtu, rridhe shumë me shefin, rridhe me menaxherët shumë. Kaloj shumë momente të ditës dhe patjetër që jam informuar për çdo gjë, pasi edhe kostet e gjithave kalojnë nga financa dhe nga unë për miratimin final. Sa i preferojnë klientët? Ose ndoshta nëse ju keni bërë dhe ndonjë krahasim, cila është ajo pjata që shqiptarët preferojnë më shumë ose një element që e duan patjetër në pjatën e tyre? Nëse flasim për The Crown, si që thash, është menuja e degustimit, pasi edhe koncepti fine dining shpesh në shumicën e restoranteve këtë nënkupton që klientët të vinë të përjetojnë një eksperiencë kulinare mbi gjitha. Pra nuk është ideja vetëm, ok, do shkojmë do konsumojmë një vakt, por do shkojmë kemi një eksperiencë, që nga mikpritja si që folim, që nga shërbimi, që nga pjata. Çdo pjatë ka shumë elementë, si që shifni, dhe klientët në përgjithësisht të krahuni ose menun e degustimit, pastaj një pjatë që kemi emblematike, që është e jona prej tashmë që nga dita e parë e hapjes vetëm ndryshojnë ingredientët anash, është foie gras-ja, mëlçia e patës franceze, është një nga pjatat emblematike që pëlqejnë shumë. Ajo çfarë do doja të pyesja unë nëse këtu mund të vinë, për këtë që mund të jetë duke na ndjekur tani, funksionon me rezervime apo mund të vinë kushdo në çdo orar të ditës? Kjo është një ne shpesh. Ne shqiptarët nuk e kemi në kulturën tonë rezervimin shumë shpesh. Ne shpesh e kthejmë edhe në batutë, në fakt sepse ka shumë njerëz që shkruajnë për të ardhur tek ju, a ka nevojë për rezervim? Domethënë që në të momente që ke humbur disa sekonda apo minuta që të na shkruash të gjën, mund ta kishe bërë gjatë rezervimit. Rezervimi mendoj që garanton një shërbim më të mirë për klientin, garanton një mikpritje më të mirë, që kur vjen tek dera dhe thua që kam rezervuar me këtë emër stafi e ti, që ti do jesh prezent si musafir asaj natë apo asaj dite, ke tavolinën tënde të sigurt, pra nuk rezikon që të vish dhe mos jesh vëmë. Këtë e është mbrapsh. Është komode edhe për ne, sepse edhe ne bëjmë ato përgatitjet tona, rregullojmë tavolinën, është shumë e bezishme kjo pjesa që në momentin që vinë klientët kur janë të shumtë në numër dhe duhet të spostojmë tavolina për të bërë tavolinë për 6 apo për 8, bëhet e bezishme edhe për klientët e tjerë. Kështu që rezervimi është një kulturë që ka hyrë në Shqipëri patjetër, duhet jetë, është mendoj domosdoshmëri për të dyja palët që të jemi fair. Patjetër ne folëm pak për ushqime, por ajo që na intereson dhe ne shqiptarëve janë çmimet. Si janë çmimet këtu në The Crown? Përgjithsisht duhet të jemi të qartë me konceptin. Restorantet fine dining në të gjithë botën janë patjetër goxha të kushtueshme. Por ne jemi munduar, pavarësisht kostove mjaft larta që kemi, duke pas parasysh numrin e madh punojësve, duke pas parasysh çdo lloj shpenzimi që kemi që janë më të larta se të restoranteve tjera, jemi munduar të përshtatemi tregut të Shqipërisë. Unë mendoj që për raportin cilësi çmim që ne ofrojmë, jemi shumë mirë, jemi aty ku duhet jemi. Dhe klientela përgjithsisht ato që vinë pak të trembur në fillim duke parë këtë pamjen lakshëri në distancë,
Por kur largohen, largohen të kënaqur, sepse eksperienca që përjetojnë vlen 200% kohën dhe shërbimin dhe cilësin që paguajnë. Si funksionon në raste festash? Këto çfarë të veçanta tash kemi? Ne kemi fatmirësisht kemi shqiptarë që festojmë çdo lloj feste, pavarësisht se çfarë feje mund të jemi, kështu që për çdo fest ka një menu ndryshe. Përgjithsisht, The Crown ka larmishmëri të theksuar të organizimeve të çdo lloj eventi gjatë gjithë vitit. Ne bëjmë shumë festa, bëjmë edhe shumë darka me katër duar me shefa të ftuar nga jashtë shumë të rëndësishëm që i bashkohen shefit ton Albit. Gjatë festave patjetër që kanë menune dedikuar, kemi menune Krishtlindjes, kemi menune Vititri, kemi menune Pashkës, kemi menune çdo lloj gjëje të mundshme që ne t'i përshtatemi traditës. Element tradicional apo janë dhe element pak më ndër bashkohor? Përgjithsisht janë të miksuar. Është miks të dyja. Po ta marrim, po themi vitin e ri, patjetër që gjeli dhe ditë s'mund mungoj në asnjë tavolinë shqiptare dhe s'mungon asnjë restorani tonë. Por mënyra se si ne e prezantojmë është në stilin tonë. Është një mënyrë fine dining, mjaft e bërë për ne, e konturuar për ne, ose dhe baklavan, po themi, në menun ton të vitit të ri, është patjetër baklavaja, por është e rivizituar, e sjellë në mënyrën tonë. Nuk është klasike, mendoj që është edhe më e mirë se sa klasike, por nuk ka atë formën tradicionale, nuk ka ndoshta mbushjen tradicionale, ka gjëra të shtuara, pak më rafinuar, më pak impenjative për klientat, më pak e ëmbël ndoshta dhe diabetike se sa tradicionale, kështu që mund të kujdesen edhe për pjesën e shëndetit. Absolutisht që po, absolutisht që po. Në The Crown ka dhe një element tjetër që është shumë i rëndësishëm, që ne çdo produkt që servirin, që shesin në The Crown, është i prodhuar këtu brenda. Ne blejmë vetëm lëndën e parë, kemi përveç kuzhinës që është Avista, që është në pamje, kemi laboratorin poshtë ku përgatisim që nga buka, ëmbëlsira dhe çdo gjë tjetër që ne produktojmë janë të prodhuara këtu. Përveç pijeve që patjetër s'kemi filluar akoma. Në fakt unë di që ti je një njohës shumë i mirë i verave. Ne folëm pak për pjatat që ju servirni këtu. Pse do të ishte ndoshta ne kemi dy pjata parë, ndoshta mund ta tregosh se do të ishte një verë mirë që mund të shoqërojmë me të dyja pjatat ndoshta? Unë jam verë dashës, po më pëlqen shumë vera siç më pëlqen ushqimi, janë të pandara për mua të dyja. Duke pas parasysh që sot kemi edhe rosën e pimosur, por edhe një trëndafil levreku me diçka tjetër që shefi ma sqaroi para intervistës. Por shpesh shefat gjejnë ca lëndë para që edhe ne që kemi mbi 20 vite në industri janë sekretet e shefit. Janë sekretet e shefit. Dhe unë mendova që sot ta abinojmë me një franciacorta. Pasi ka i përshtatet të dyjave si shije, por ka dhe një efekt mjaft mirë shplarës që të rikthen në gjendje fillestare, pra nuk ndjehesh i velur, nuk ndjehesh i rënduar nga. Përgjithsisht çfarë verash preferohen apo ju a ulën juve në dorë? Përgjithsisht na e lënë në dorë, janë menaxherët Bruno dhe Endri që merren përgjithsisht me klientët për abinimin e verave. Shkon shpesh edhe në bazë sezonit. Në qoftë se flasim për pranverën, preferohet shumë sparkling wines ose shpeshherë edhe verat rozé, fermo. Gjatë verës e bardha patjetër, për vetë faktin se është edhe më e freskët, është edhe më e pranueshme për stilin e verës. Në dimër, pastaj patjetër, verat e kuqe i përshtatet më shumë edhe menu së dimi, të flasim për kemi më shumë ngarkes mishi, kemi më shumë mund të përdorim edhe polentën që është ajo me miellin e misit, apo elementë të tjerë që janë dimëror, që normalisht vera e kuqe i abinohet më mirë. Një restorant të për unik dhe i veçantë që tem drejtën, për shkak të punës ne kemi shëtitur ndër shumë restorante të ndryshme, por nuk në ka rastisur që ta shohim, gëzuar për restorantin. Ajo që do të pyesja është, çfarë do të kemi nga ju në 2024? Dëgjoj, ne që në hapje kemi bërë një smooth opening, një hapje shumë të lehtë, pra marketingu jonë nuk ka qenë i ashpër, për vetë faktin, sepse ne në konceptin tonë duam që të jemi sa më perfekt që gjithë kohës, sa më
sa më mirë me klientët, sa më të detajuar me klientët. Duke i marrë gjërat kaq nga dalë, unë mendoj që edhe projektet tona janë shumë afatgjata dhe janë të mirë menduara. Gjithmonë kemi një risi, gjithmonë kemi diçka ndryshe, kështu që 2024 do jetë një vit besoj më i miri, duke pas parasysh edhe këtë ecuri që ne kemi, që nga viti hapjes që është 2022-shi, ne kemi bërë hapa mjaft të rëndësishëm përpara. 2024 synojmë që të arrim këto perfeksionet që ndoshta na kanë munguar këtë vit, gjëra të vogla, dhe të sjellim mirësi tjera pa fund. Menuja tjetër e shefit, unë kam parë diçka gjatë letrave, skicave që ai bën. Mendoj që shpesh ja bëj si batutë shefit kuzhinës, i them që ndoshta Tirana nuk është gati për ty dhe për ne. Domethënë, sepse niveli është shumë. Ndoshta Tirana nuk ka qenë gati për këtë restorant. Unë mendoj që Tirana ka qenë gati, Tirana e ka mirëpritur dhe kranin. Ne kemi një klientel shumë të mirë. Mbi 60% janë femër. Dhe patjetër janë qytetarët dhe klientët tanë të institucioneve, njerëz të një niveli mjaft mirë, mjaft ngritur, që e pëlqejnë kuzhinën tonë, që e dinë çfarë gjej. Pra nuk vinë rastësisht, nuk vinë vetëm sepse kemi një location të mirë apo kemi një ambient të bukur. Por e dinë se duan të shijojnë një ushqim të mirë dhe e dinë se ku ta gjejnë. Një shërbim të mirë, një ushqim të mirë dhe gjithçka tjetër që ju duhet për. The Crown është vetëm në Shqipëri apo kemi edhe në vende të tjera? Për momentin është vetëm në Shqipëri. Ka pasur një ide tonë që në gjenezë të gjithë, që ne në fakt kemi blerë, ku blem domenin e website-it për Tirana, për Shqipërinë, në të njëjtën kohë kemi blerë dhe për Shkupin edhe për Prishtinën. Kështu që ajo dëshira ime e madhe është që t'jemi prezencë edhe në këto dy qytete. Kështu që zbuluam dhe disa sekrete të 2024, ndoshta dhe pak më vonë? Ndoshta pak më vonë, sepse duam që t'jeti konsoliduar mjaft mirë The Crown-i Tiranës, pastaj për të qenë prezencë edhe në Prishtinë edhe në Shkup. Faleminderit shumë për gjitha informacionet dhe le të provojmë ushqimet.